Përshëndetje, unë jam Rona Durmaku, jam 16 vjeçare, bëj mësime në gjimnazin e shkencave natyrore Gjavet Ameti. Artet e muzika në veçanti ka qenë gjithnjë ana ime më e fortë. Merrem me këtë art prej se mbaj mend veten. Me piano merrem që nga klasa e 5, kurse kitare kam filluar të ushtroj këtë vit. Frika nga skena ka qenë gjëja që më ka penguar të marr pjesë në festivale të tilla më herët. Jam shumë e lumtur që jam pjesë e Team Fest dhe di që gjithçka do të shkojë përtej pritshmërive.